Ka m'u sjellë një njeri ditën e gjykimit dhe kanë me ju qitë 99 libra të mëdhaja sa sheh syni i njerit të mushta me harame komplet, me gjynahe, kanë me ju qitë në peshoje, edhe ka me humb shpresën ky rob, ka me i thanë Allahu azze ve xhel te na e ki edhe një fletë fletushkë në të cilën shkruhet fjala la ilahe illallah, kjo i bjen që robi e ka thanë fjalën la ilahe illallah, e ka me thanë ky robi, Rabb, qysh ka mundësi me m'ba dobi mue kjo me gjithë këto libra të mdhaja, i ka thanë Allahu azze ve xhel, ty nuk të bahet padrejtësi, ka m'u qitë në peshore, edhe qitet në peshore fjala la ilahe illallah përballë 99 librave të mdhaja sa sheh syni i njerit mushta me harame, thotë Rasulullah alejhi selam i çon pezull komplet fjala la ilahe illallah nuk ka diçka që vjen ma ranë në peshojen e veprave të mira tek Allahu azze ve xhel se sa emri Allah e kur thojsh një herë la ilahe illallah krejt gjynahet e tua i çon pezull e lusim Allahun azze ve xhel me na fal.